Donaldi flet për herë të parë pasi humbi Bora Zemanin i penduar. Dua ta kem përsëri. Donald Vesha ish banori Big Brother VIP Albania dhe gjatë qëndrimit në shtëpi, por edhe pas daljes mbetet kryeteme mediave rozë. Ai pres se përfundoi romancën me këngëtaren e njohur nga Kosova Beatrix Ramosaj, pas përfundimit udhëtimit të tij brenda në shtëpinë e Big Brother VIP. Është përfolur një ribashkim me moderatoren shqiptare Bora Zemani, ishte dashurën e tij. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Deri tani aktori nuk ka folur publikisht asnjëherë rreth ndarjes së tij me Borën, por sot ai theu heshtjen për këtë temë. Përmes postimit të gjatë në Insta Story, ai dha disa fjalë ku la të kuptojmë qartë se është bërë pishman për humbjen e Borës dhe këtë e dëshmon më së miri vargjët që ai ka thënë. Nuk kam folur që nga mbarimi Big Brother sepse unë besoj se çdo gjë që kisha aty, por mendoj se ajo që kam humbur është më e vlefshme se çdo gjë në jetë. Duke i referuar këtu Bora Zemanit pasi dashurin që ai pati me moderatorin, ishi një ndër dashuritë më të bukura, por pa dyshim që vazhdon të mbetet edhe një dashuri e pëlqyer shumë nga publiku shqiptar, i cili dëshiron pse jo ta ketë sërish. Dhe Donaldi me Borën vazhdojnë të mbeten një ndër çiftet më të bukur të showbizit shqiptar.